Retorik Frytura kembi Ballkanin e Hapur, nga Platorën e Sturi. Vizita e kancelares Merkel në Beograd dhe Tiranë në përmbyllje të mandatit të saj dhe tërheqjes nga angazhimet politike, pati një vëmendje të shtuar në median evropiane. Takime e lamtëmire ishin cilësimet nga analistë të ndryshëm, por që gjithsesi, ju kushtohen një rajoni në të cilin vet kancelaria Merkel u investuan iniciativa dhe mbështetje, si në angazhimet për antarësim në hapësirën evropiane, ashtu dhe me krijimin e hapësirave demokratike që do të hapnin rrugën për këto vende në rrugtimin e tyre të integrimit. Vet procesi i Berlinit ishte një nga iniciativat ku nxiteshin të dyja palët, si vendet e Ballkanit Perëndimor, ashtu dhe vendet e BE-s për të krijuar urat e mirëbesimit, të njohjes së rrugëve dhe praktikave evropiane në Ballkan, së pari, duke parë veten si një hapësirë të përbashkët ku mund të integrohen të gjithë e ku gjithkusht të ketë mundësi të paraparta. Nga ana tjetër, vizita e Merkel ishte një mesazh dhe për vijimsinë e politikës gjermane që të vijojë të jetë e pranishme në rajon dhe të mos heqë vëmendjen dhe interesat prej saj. Në këtë sens pozitiviteti për ecuri më të suksesshme. Vizita e Merkel pritej të shfrytëzohej më mirë prej faktorëve politik si të Tiranës dhe të Prishtinës. Fakti që Merkel nga ana e saj mbështeti iniciativën e Open Balkan dhe e sheh atë si vijimsi dhe në përputhje me procesin e Berlinit, duhet të ishte një arsye më shumë që debatet e hapura më parë dhe dallimet mbi këtë çështje të mbylleshin. E nga kjo të shihej çka mund të përfitohej më shumë në vijim. Por nuk ndodhi kështu. Vizita e Merkel u shurdhua nga debati provincial që ndodh ende mes nesh se kush ka vlerë, procesi i Berlinit apo Open Balkan. Debati duhet të ishte mbyllur që nga deklarata e qeverisë gjermane. Çështja e mini Schengenit ballkanik kishte pushtuar më shumë hapësirën e debateve mediatike sesa deklarata konstruktive se si duhet ndërtuar ky realitet dhe si duhet përfituar më shumë. Pas debateve të shumta, sidomos mediatike nga dy anët e kufirit, Shqipëri-Kosovë, pas në shkrimit në Shkup të Open Balkan nga tre shtetet rajonit, vjen një përgjigje për mediat e Kosovës nga qeveria gjermane, e cila shprehet se e mbështet hapur këtë iniciativë të re. Zëdhënësi i kësaj qeverie deklaroi se çfarëdo bashkëpunimi rajonal në Ballkanin Perëndimor është i dobishëm. Në të njëjtën kohë, është rëndësishme që bashkëpunimi të mbetet gjithëpërfshirës dhe i hapur për të gjashtë vendet në rajon. Kjo është arsyeja pse ne e mbështesim fuqishëm planin e veprimit për tregun e përbashkët rajonal. Përgjigja është e drejtë për drejtë dhe nuk lë asnjë hapësirë keqkuptimi, dhe duket si një kovë me ujë në debatin e ndezur, por të padobishëm se Shqipëria ka devijuar nga projekti mbi procesin e Berlinit dhe se është bërë palë me armiqt në dëm të Kosovës. Për ta riktheksuar më qartë, zëdhënësi i qeverisë së Gjermanisë shprehet se krerët e qeverive të gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor e riafirmuan angazhimin për këtë projekt historik në samitin e fundit të procesit të Berlinit më pesë korrik. Detyra urgjente tani është të finalizohen negociatat e katër marrëveshjeve për lirinë e udhëtimit me kartat e identitetit, lirinë e udhëtimit për shtetasit e vendit të tretë dhe njohjen e kualifikimeve akademike dhe profesionale. Procesi pra është i njëjtë dhe komplementar përsa i përket angazhimeve të vendeve të Ballkanit Perëndimor për planin e veprimit për tregun e përbashkët rajonal. Madje sipas qeverisë gjermane, përpjekjet e nisura duhet të ridyzohen për të arritur këtë hap të rëndësishëm përpara deri në samitin e BE Ballkan Perëndimor më 6 tetor. Prononcimi i zëdhënësit të qeverisë gjermane ndonse ka si fokus iniciativën e Open Balkan, duket sikur është bërë enkas mbi debatin midis Shqipërisë dhe Kosovës, dhe pozicionimi i Gjermanisë në këtë rast është dukshëm i qartë. Atëherë, të ngrem ca pyetje pas gjithë kësaj gjurulldije pseudo-patriotike. A kishte ndonjë devijim Shqipëria apo qeveria e saj në iniciativat rajonale apo po përmbushte angazhimet e ndërmarra dhe interesat e vendit të saj? Kush dhe pse nuk u përmbahet detyrimeve, por vijon të harxhoj kohë për vendin duke u tërhequr në debate mbi të tretë, siç është Serbia? Kujt i intereson kjo polemik dhe çfarë vlerash ka një garë se kush është më patriot kur ai është shterb dhe nuk sill asgjë në magjin e ekonomisë qytetarëve dhe të interesave të vendit? Konsumizëm apo luftë për protagonizëm politik? Debati mbi çështjen e nismës të Ballkanit të hapur mori shumë kohë dhe nerv edhe gjatë vizitës së Merkel, që gjithsesi i shprehur qartë për këtë çështje. Kryeministri Rama kritikoi qëndrimet e leadershipit kosovar që shmang mundësitë për Ballkanin e hapur, duke u dhënë pas teorive konspirative, duke humbur kohë e mundësi për vete. Nga ana e tij, Kurti kundërpërgjigjet se nuk do të marr pjesë në Ballkanin e hapur dhe se quan atë të mjaftueshme formulën e procesit Berlinit. Paksa infantile si përgjigje kjo, kur vet Merkel sapo ka theksuar se mbështet Ballkanin e hapur dhe se e sheh si komplementar të procesit të Berlinit. Pra megjithse në këtë retorik zhurmuese u detyrua të përfshihej dhe qeveria e Gjermanisë për të shprehur mbështetjen e kësaj nisme dhe se e konsideron atë si vazhdimsi të procesit të Berlinit, duket se shumë kujt u intereson më tepër debati, edhe kur ka pas argumente për t'i hedhur druzjarrit. Kemi pozicionime të qarta nga të gjithë faktorët ndërkombëtar lidhur me dobin apo dhe interesat e secilit vend të Ballkanit Perëndimor për këtë nisme, duke nisur me Washingtonin, Brukselin dhe Berlinin.
por e gjitha kjo anashkalohet për të krijuar retorik fluturake e për të përfshirë në përballje figura politike të këtij kufiri. Ditë më parë, ministri i jashtëm e Kosovës, Donika Gervalla, e konsideroi Ballkanin e Hapur si të rrezikshëm, sepse krijohet përshtypja se kemi alternativë ndaj rrugës sonë të përbashkët si rajon drejt BE-s. Dhe përçimin e këtij mesazhi, ne e konsiderojmë se është më i rrezikshëm sesa vonesat që mund të ndodhin ndërkohë gjatë procesit tonë të integrimit. E thënë ndryshe, preferojmë të rrim në vend e të mos bëjmë asgjë, si në integrim dhe në ekonomi, pasi është më mirë izolimi sesa hapja. Por fakti që kërkohet të imponosh nëpërmjet debatit me argumenta pseudopatriotik, që në këtë lloj devijimi të futet dhe politika jashtme e Shqipërisë, është jo vetëm një gabim, pasi humbet kohë dhe mbyll hapësirat e kontakteve ndërshtetërore, por edhe rrezikshme pasi humbet besueshmëri tek partnerët e huaj dhe nisin e tretën argumentat mbrojtës prej qendrimeve refraktare.